Ulja e ndjeshme e temperaturave ka sjell rreshtjet e para të borës në veri të vendit. Trashësia e të borës, e cila ka arritur deri në 15 cm, ka bllokuar disa prej akseve kryesore. Më problematike situata paraqitet në rrugën Peshkopi Kukës. Po ashtu probleme ka edhe në disa fshatra të thellë. Mjetet që lëvizin në drejtim të Kukësit nuk mund të qarkullojnë lirshëm si pasojë e borës në rrugë. Në territorin e bashkisë Fusharës vijojnë rreshtjet, por në segmentin malor, Vau I Dejës, Puk, Kukës, Qafmali Kukës, po punohet për kriposjen e rrugëve të cilat janë të hapura. E njëjta situatë paraqitet edhe në akset Bajramcurri Valbon, Qafmorin Tropoj dhe Bajramcurri Fierz. Probleme janë shfaqur edhe në rrugën Arbrit, pranë qafës së Murrizit. Ndërsa, rruga Bulqiz Peshkopi është e bllokuar pjesërisht për shkak të rreshjeve të dendura. Në zonat e ulta të qarkut Dibër dhe në aksin Theth, Bregu I Lumit, por edhe në rajonin qendror dhe atë jugor të vendit, ka patur rreshje shiu me intensitet të lartë, duke krijuar probleme në disa rrugë, si pasojë rënjes së gurve e verave. Autoritetet apelojnë për përdorim të gomave dimërore me qëllim shmangjen e aksidenteve.